Pak ditë më parë, Presidenti i Republikës Ilir Meta, megjithëse kritikoi vendimin e gjykatës kushtetuese në lidhje me zgjedhjet lokale të 30 qershorit të vitit 2019, u angazhua që do t'i hapte dritën jeshile realizimit të pjesëshëm të tyre në bashkitë pa kryetar, ku përfshihet edhe Durrësi. Një proces i lidhur në mënyrë të pashmangshme me kampin opozitar, i cili aktualisht po përballet me një krizë. Si delegat i kuvendit të datës 11 dhjetor, Demokrati Pina gjykon se ishte pikërisht ky zhvillim që i dha legitimitet opozitës. Opozit ka, krizë ka, Parti Demokratike ka, dhe unë jam e mendimit që kuvendi kombëtar i datës 11 dhjetor ka qenë ai kuvendi i cili ka dhënë vendit tonë një opozitë reale. Dhe duke qenë se kuvendi kombëtar dhe këshilli kombëtar janë organet supreme të Partisë Demokratike, të cilat mund të marrin vendime për të, unë gjykoj se kuvendi kombëtar i datës 11 dhjetor ka qenë ai kuvendi i cili ka dhënë legitimitetin opozitës, për arsye se me datën 25 prillin në vazhdim, opozita e quajtur zyrtare e drejtuar nga Lulzim Basha ka prodhuar vetëm tokë fjalësha të tipit masakrë zgjedhore, regjimi Rama Doshi dhe Orlando Rakipi në rastet veçanta i përdorur si emër, dhe nga ana tjetër, pas 9 shtatorit, ka prodhuar vetëm tokë fjalësha të tipit lumë tranzicioni, tubë oksigeni dhe kriminel të saliut. Kjo ka qënë prodhimtaria politike e opozitës e drejtuar nga Lulzim Basha. Kështu që unë i gjykoj se ka qenë normalisht e domosdoshme dhe e nevojshme që të kishte një shkundje të opozitës. Pati zëra që ishin kundër këtyre proceseve të nxituara, qoftë për zgjedhjet për kryetarin dhe rikonfirmimin për kryetarin e partisë që kishte një pjesëmarrje tepër modeste dhe pam se si kishte parregullsi gjatë atij procesi zgjedhor të quajtur demokratik brenda Partisë Demokratike, por edhe në rastin e kuvendit të thirrur në korrik të vitit 2021, ku sërish patën vetëm pak zëra kundërshtues, por si do që të jetë, nuk është se kishte një legitimitet për t'i dhënë kësaj force politike një frymë të re, për t'i dhënë kësaj force politike një hov tjetër dhe për ta bërë këtë force politike paksa më konkurruese dhe më të drejtë dhe të ndershme në raport me qytetarët. Por si mund ta ndjej veten një ri që ka qenë pjesë e pandashme e rrugtimit të Partisë Demokratike kur cilësohet si lumi i tranzicionit? Unë personalisht nuk është se e kam parë Partinë Demokratike ndonjëherë në pushtet apo të kem punuar gjatë kohës që Partia Demokratike ka qenë në pushtet. Nuk e di nëse mund të më drejtohet mua me fjalë lumi i tranzicionit. Unë kam lindur pas viteve 90 dhe gjatë gjithë kohës jam arsimuar, jam shkolluar, kam punuar dhe jam përpjekur që t'jap kontributin tim në Partinë Demokratike pa asnjë lloj ekuivoke dhe pa pritur gjë mbrapsht nga Partia Demokratike. Thjesht për çështje ideali, për çështje të traditës time familjare dhe për të dashur që ta shoh Partinë Demokratike fituese. Pra, nuk besoj se duhet i drejtohet të rinjve me fjalët lumë tranzicioni dhe aq më pak me fjalët kriminal të Saliut. Jam i sigur që dosja ime penaliteti është shumë e pastër se sa edhe fytyra e Lulzim Bashës sot. Kjo është pak për e sigurt, por edhe shumë personave të tjerë që sot bëjnë politikë, e shumë personave tjerë që kanë pasur poste të rëndësishme, qoftë brenda Partisë Demokratike, qoftë në gjithë vendin tonë, dhe në këtë lloj drejtimi unë jam shumë i sinqert në atë angazhimin tim politik dhe dëshiroj shumë që edhe personat e tjerë të rinj të ngrenë zërin dhe të përpiqen të japin atë modelin e tyre, të krijohet një model i cili të jetë përfaqësues ndaj qytetarëve, ndaj të rinjve dhe për t'i dhënë një alternativë dhe një shpresë tjetër të gjithë shqiptarëve, të cilët me mandatin e tretë të kryeministrit Rama, siç unë e shoh, përveç se janë bërë indiferent, janë pirë si popullat, për arsye se një mandat i tretë pas një 8-vjeçari qeverisës të tmerrshëm është edhe më i tmerrshëm dhe normalisht që do nxiti edhe më tej emigrimi masiv, gjë që po ndodh edhe sot. Dhe nga ana tjetër, sigurisht që do sjellë edhe të tjera probleme sociale, ekonomike, kulturore të gjitha drejtimeve. Për të rijun Demokrat Durrësak, armja e Partisë Demokratike ka filluar në datën 11 dhjetor 2021 dhe nuk është as kulti individit dhe as emri i Sali Berishës në vetvete. Një ardhme që duhet të fillojë nga gara, si pika e parë për ardhjen në pushtet. E ardhme e Partisë Demokratike ka filluar pikërisht në datën 11 dhjetor të vitit 2021. E ardhme e Partisë Demokratike, dhe duhet të bëjë një ndarje të qartë këtu, nuk është kulti individit apo emri i Sali Berishës në vetvete, është e ardhmja e zgjedhur përmes delegatëve të kuvendit kombëtar. Organi suprem i Partisë Demokratike ka menduar që modeli i prezantuar nga Lulzim Basha ka qenë një model humbës, një model jo i drejtë dhe i denjë për të vazhduar dhe në këtë lloj momenti ata kanë menduar që opozita shqiptare i nevojitet një impuls i ri. Impulsi i ri domosdoshmërisht nuk vjen nga emra të vjetër dhe unë gjykoj se lëvizja dhe foltorja e doktor Berishës ka qenë natyrisht në të mirë dhe vetëm për si qëllim ka pasur hapjen e garës brenda Partisë Demokratike dhe eliminimin
e personave të cilët historikisht janë emëruar në poste të rëndësishme, qoftë brenda Partisë Demokratike, qoftë nëpër organe drejtuese të saj, pa kur fare meritokracie dhe zgjedhje preferenciale të një personi të caktuar, në këtë lloj drejtimi unë shikoj që aty ka filluar e ardhmja e Partisë Demokratike dhe aty është piknisja për opozitën e re. Unë opozit sot shikoj Partinë Demokratike dhe antarët e saj, të cilët kanë zgjedhur të ndahen përfundimisht nga një model humbës dhe të vazhdojnë përpara me një model i cili të paktën do të sjellë gara të hapura, meritokraci dhe të paktën do të sjellë demokraci të brendshme brenda Partisë Demokratike. Këtu duhet fillojë ardhmja. E ardhmja fillon nga gara. Nëse ne nuk garojmë me njëri tjetrin, atëherë është e pamundur që ne të dalim përballë kundërshtarëve tanë politik. Garat në demokraci janë jetike dhe kjo është pak por e sigurt që në Partinë Demokratike duhet të garohet. Nuk ka arsye pse Partia Demokratike të emëroi, nuk ka arsye pse të mos dëgjohet zëri antarësisë, të mos dëgjohet zëri i personave të cilët janë kontributorët kryesorë brenda kësaj Partie Demokratike, dhe natyrisht në këtë lloj momenti këtu fillon e ardhmja e opozitarizmit dhe është pika e parë për ardhjen në pushtet. Opozitari Dursak e citson 22 marsin si një moment tetë rëndësishëm, pasi do të vendosë piketat e vazhdimësisë. Duke zgjedhur kryetarin e ri të Partisë Demokratike dhe ekipin drejtues dhe duke i hapur rrugë edhe ardhjes së demokratëve në pushtet. Në kuvendin kombëtar të datës 11 dhjetor, ndër vendimet e marra për këtë kuvend për organin suprem të Partisë Demokratike, ka qenë edhe hapja e garës për kryetarin e partisë në datën 22 mars të vitit 2022, ku çdo kontributor në Partinë Demokratike ka qenë i ftuar që të hedh kandidaturën e vet, që ta shohi veten si kryetar të Partisë Demokratike në vazhdim. Qoftë edhe Lulzim Basha ka qenë i thirrur që ta bëjë një diçka të tillë, natyrisht është pjesë e Partisë Demokratike, ka dhe ai kontributin e vet në Partinë Demokratike, sido që mund ta vlerësojmë atë subjektivisht, dhe unë këtë lloj momenti e gjykoj si momentin më të rëndësishëm për Partinë Demokratike, datën 22 mars, sepse nga data 22 mars dhe në vazhdim vendosen piketat e vazhdimësisë. Vendosen piketat e atyre personave dhe atij ekipi drejtues i cili do të marrë përsipër që ta udhëheqë Partinë Demokratike dhe që t'i japi drejtim opozitarizmit në tërësi, dhe normalisht çdo kandidat është më së mirëpritur që të marrë pjesë në një garë me një antar një votë dhe të ketë mundësinë të shpalosë programin e vet, pikat e veta, të tregojë mbështetjen që ka mes demokratëve, dhe kjo është gjëja më e rëndësishme që ne të kemi një njerëz që të rrethohemi, të na rrethojë dhe të kemi besim drejt tij. Kjo është kryesorja, që ne të mos jemi një forcë politike e përçarë dhe e ndarë në disa drejtime, por të jemi një forcë politike që të bashkohemi rreth një kryetari partie dhe rreth një ekipi të zgjedhur normalisht me një antar një votë, që të kemi mundësinë të ecim përpara dhe të vazhdojmë rrugën tonë drejt zgjedhjeve pasardhëse, sepse zgjedhjet aktuale, sado që u dërguan mira dosje në gjykat, mira dosje në KQZ, prapse prap nuk nxorrën asnjë lloj rezultati dhe nuk prodhuan asgjë përveç se retorika boshe politike.